Viktime e 3 jetisë të trenave dërgohet për në banesën e fundit 23 vjeçarja shqiptare. Është mbajtur sot në Gjanica ceremonia mortore për 23 vjeçaren shqiptare Evgenia Misko e cila humbi jetën gjatë tragjedisë përplasjes së trenave pak ditë më parë në Larisa. Mediat greke bëjnë me dije se në ceremoni morën pjesë një numër i madh qytetarësh të Krahin, të qytetit Krahas, të afërmve dhe përfaqësuesve nga kisha. Evgenia ishte mes 10-ra viktime timave nga aksidenti më i rëndi të dekadave të fundit në Greqi, teksa një tren mallrash dhe një pasagjerësh u përplasën në Larisa. Krahasaj, dyshohet se janë edhe 4 shqiptarë të tjerë të cilët kanë humbur jetën nga kjo tragjedi, mes tyre edhe një djalë i cili është shpallur i humbur. Ajo po udhëtonte me partnerin e saj i cili u shpëtua i plagosur, ndërsa teksa po e nxirnin nga rënojat, ai kërkoi ndihmë për të dashurën e tij që ishte ende brenda. Njerëzit e saj po bëjnë thirrje që përgjegjësit për përplasjen e trenit që vrau 10 fëmijë të vegjël të mbajnë përgjegjësi. Avokati i familjes, i cili ka qenë edhe ai, ka bërë të ditur se 23 vjeçaria është gjetur e vdekur, ka deklaruar se familja e të ndjerës është shkatëruar dhe trunditur nga vdekja e saj e parakoshme.